25 e matë e përsi më ka honë vorë i bëllë, se di se ko kam. Kjo është brenga me të cilën jeton Lula Dedaj, e cila edhe pse me 89 vite mbi supe dhe e sëmur, nuk reshtë së kërkuarit të drejtën për dhunimin si pasaj të varit të babajt. Paska pas kush mja vëdit, ne në konë tri motra të martu më se cila në shpitve, se cila ma lomë, së shoshja ma vjetër, së shoshja. A ju thot se ka kaluar një kalvar të gjatë në dyert e drejtësis, por ende drejtësi nuk ka gjetur, ndërsa çështja tashmë është në dyert e gjykatës së Tiranës. Në Tiranë e kena shua të fundit herë, apeli Tiranë që ka më e ka. Si pas 89 vjeqarës, kushëriri me ndërtimin e një varri familjar ka zaptuar dhe gjysmën e hapsirës së varrit të babait të saj. Lula thot se është i vetmi fëmijë sin Marku që ka mbetur gjallë dhe për këtë ndjen më shumë obligim që babait të saj të mos i humb varri. Pelan babën shkuin ka dhun. Ku jam unë si më ka rritem, ka martuam, ka mojtem, ka gjitha gjonet, mojt tjera të vojza. Lula Dedaj apelon se nuk mund të presë pa fund drejtësi, ndërsa këtë çështje e ka merakun e jetës. Nuk rëndaj 200 vjetë, se ishin gotë jam ka i bëjë këtu. Edhe një vetë kam, pa bo 90 kokra vjetë shëto. Vjeni 90 vjeshore për gjo këto, ja, më pa dhanë miliona unë s'kishë marë se që ka. Jam e detyru me marë për babën tem se s'ka vërë kërkun. Në zonën e Pukës, Varrezat nuk kanë administrim shtetror, por rregullësia me të cilën është vijuar deri tani ka qenë veç tradita se varret nuk preken. Varrezat si përket kush, mërë, a gjo pa prejt me mërë.